Një sezon veror i ngarkuar për gjithë muzikantët. Si ja dilni? Normalisht është pak sfiduse, por kur e ki një ekip kogja të organizume dhe me përvoj, atëherë gjithçka funksionon mirë edhe është e lehtë. Unë e kam një ekip kogja të mirë dhe profesionale, tash gëzojmë 5 vjetë që jemi bashkë, edhe dha Zoti që na shkon edhe shumë vite tjera me këtë punë dhe intensitet që kemi fillu. Janë njerëz shumë profesional dhe për ato gjithçka funksionon mirë edhe nuk kemi ndonjë mosmarrëveshje, apo duke pas parasysh që kemi udhëtime qyteti prej qytetit, vera është pak e ngarkume dhe me komunikacion, po ato i kemi të rahatume shumë ma herët, kështu që jemi gjithmonë prezent secili në orarin që kemi të caktuar, kështu që funksionon gjithçka mirë.